Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Fero ka qenë kryetema ditëve të fundit pas përhapjes së një video ku ai shihet teksa sulmon brutalisht një qytetar. Artisti me emrin Feronis Shabani i është shqiptuar masa e parë burgimit në kohë zgjatje për 30 ditësh lidhur me rastin e sulmit dhe ndimin e aprovoj gjykata themelore e Gjilanit pas parashtrimit të kërkesës nga prokuroria. Përmes një komunikate për media, gjykata themelore e Gjilan njoftoi se reperi do të qëndrojë në para burgimi kohë zgjatje një muaj mbi akuzën e ngritur sulmi. Gjyqtari i procedurës paraprake ka vlerësuar se qëndrojnë arsyet ligjore për caktimin e masës së paraburgimit ndaj të pandehurit, pasi që masa tjera alternative do të ishin të pamjaftueshme në këtë fazë të procedurës penale. Palët ka të drejtën e ankesës ndaj këtij vendimi mbi caktimin e paraburgimit në gjykatën e apelit.